shpejta që lypim përgjigje të shpejta, hajde. Dhe tash përfilloj me të parën. Përveç me pasru trupin, qka tjetër mundesh me bo në tosh? Me këndu. Me këndu, okej. Okay. Edhe dy tjera veprime. Edhe me mendu gjëra që nuk i mendon, s'ki ko me i mendu jashtë. Straight, edhe me i pasru dhamë. Edhe me i pasru dhamë. Nëse jem partit të shmandur, edhe gjithja naked, kë nuk ishe dasht me pa? Mamin edhe babin. Na e këtyr publike, vjerë të sëna i konë kështoj, edhe këta hi në qëtë kategoria. Në këtyr publike, s'po të seke mamna. Ok. Edhe pse nuk e konë problem, po s'po mbjerë nërmend për momentin. Mirë, po e marim si në generale, kështu që me u më kushtu. Gjera për cilat njerëzit gënjej në CV, për çka rraj njerëz në CV, që i shkrujnë edhe nuk mundër me qenë, është thonë? Tek puna, jo kam punu këta, jo kam punu këta, jo kam pas këta, jo kam pas këta. Edhe të gjuha. Të gjuha, mas shpeshti kjo me... Mas shpeshti, edhe ti ndoshta ke ndë gjuhë. Diçka që më bëhen makinë për çdo rast, kështu? Parfimin edhe deodorantin. Okej. Okay. Diçka që rritet më shpejt sa që dëshirojnë. Flokët mundën me u rritë, dikush nuk i dojnë që me i pasë qa shpejt gjata. Edhe... Po mendoj që trashësia, du thëtë. Oke, okay, po dhe pesha. Edhe pesha. Barku, si do mësë kështu pa. Barku, si do mësë do të gjithë kemi probleme ma tjesë. Mirë edhe vetullat tjetër thajnë të borgjë shpenzimet e që tonë është ta... Po, që... këto janë tjera, po nësa i përket trupit të thëtë të flokët edhe pesha. Një aktivitet që kërkom përdorimin e buzëve tuaja. Ngrënja ushqimit, pirja ujit, të folënit, kontakti, këto janë. Edhe puthjat. Edhe puthja, normal, për qafime. Diçka që tundet, shkundet edhe rotullohet. Bili. Okej. Okay. Rotullohet, s'po jam aty. Naj makine vjetër? Naj makine vjetër, topi. Okej. Okay. Edhe këngëtarë në fakt tundën, shkundën, kështu në përskime. Po thashon e beli, beli këngëtarëve. Edhe e fundit fare një pije që shërbet edhe nxehtë edhe ftohtë. Hajde përmend mbi kështu disa. Çaje. Okej. Çaj ftohtë i nxehtë, çumshti. Okej. Çumshti tjetër, s'po kujtohet për momentin. Kafja. Edhe kafja, edhe po. Edhe kafja. Bati shumë kaci me të pas sonte kështu në rrëfimin e ambarit.